Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Qumërsht me hudhra, pjeni gjdo di dhe do trajtoni këto 4 së mundje. Në artikuj tanë të më parshëm kemi folur vazhdimisht për hudrën, për vlerat e saj u shqyese, për shien e shkëllqyër që u jebë gjellrave dhe recetave të ndryshme por kemi menduar ndo njëherë ta përdor një me qumësht. Për shumë njërës, dhe ideja mund të tingëlloj si diçka e që mëndur, duke patur parasysh erën tipike të pike hudrës. Por, si pas të të fundit, kjo recetë të shumë e dobishme për shëndetin e njëriut. Për bërsi që do t'ju duen janë 500 ml qumësht, 10 thelpi hudrë të qëruara, 2-3 lukë gjelle me sheqerë, 250 ml ujë ftohtë. Në një tenxhere të, të thellë, shtoni ujin dhe hudhrën. Pasti të shihni fluskat e para të vlimit, shtoni hudhrën e grirë më parë dhe vazhdoni me përzierjen. Pas disa përzierjeve, ulni temperaturën dhe lëreni që një pjesë e masës ta avullojë. Në fund, filtrojni dhe shtoni sheqerin për ta mbërthuar. Kjo pje magjike ndikon në përmjersimin e këtyre problemeve shëndetësore. Azma Në qoftë të konsumoni 3-thelpi hudrë qdo natë, ndihmoni rrugët e fërmë marjes të qlirohen nga toksinat duke lehtësuar në këtë mënyrë simptomat e azmës. Verdeza Hudra është e pasurë gjithashtu me shqufër, alicin dhe selen. Këta tre përbërës aktivizojnë enzimat të posaqme që eliminojnë toksinat nga organismi. Konsumimi qumshtit me hudhër ndihmon gjithashtu dhe të luftoni verdhëzën duke konsumuar regullisht, verdhësat do të shduket brënda 4 ditësh. Së mundit kardiake Kjo pje ull nivelin e kolesterolit të keqë, për mjërston, qarkullimin e gjaku dhe pengon koagullimin e gjakut. Kolla, hudra ka efekte antibakteriale dhe ndihmon në kurimin e shumë patogeneve. Një për tyre është kolla e thatë, nëse doni mund të shtoni edhe mjalt dhe pak gjingër për ta bëra koma më efektiv për dërimin e saj. Perimet, fruta dhe erzat janë pjesë të disa prikurave të më të mira shëndetësore që një riu mund të përdor kundër së mundjeve dhe që regullimeve. Një për tyre kurave bashkon qumshtin dhe hudrën për të kryuar një lëng të fuqishëm kundër artritit, kohëllës, pa gjumstis, së mundjeve të zemrës dhe shumë së mundjeve të tjera. Ja se si të përgatis një këtë kur në mënyrën më të tjesh dhe të përdor një atë, sta herë që keni nevoj. Për bërsi që do t'ju duhen janë, 10 thelpin hudhër të grirë hol, 2 dhe në 3 luk qaj me sheqer ose mjalt, 500 ml qumësht, 250 ml uj. U dhe zdimet, për zdjeni ujn dhe qumështi në një tengjere, shtoni hudhërën dhe vendosteni në zjarë, sa po të marë valë lëngu, uleni temperaturën dhe përzjeni vazhdimisht. Pas pak minutash, hiqeni të nxeren nga zjarri, kullojeni lëngun dhe shton një sheqerin ose mjaltin dhe pjeni të ngrot. Përfitimet e kësaj pjeje janë të shëndechme dhe të shumta. Artriti dhe nervi shiatik, konsumi ditori ti ndihmon në trajtimin e simptomave dhe dhimbjeve shoqërues dhe të artritit. Ky qumësh ndihmon në zbutjen e dhimbjeve të nervit shiatik. Së mundjet e zemrës, qumështi me hudhra është një mënyrë shumë efektive në ullin e kolesterolit të keqë dhe parendalimit të formimit të plakzave të gjakut. Azma Qomështi me hudra duhet pyrë gjdo natë për para gjumit për të zbutur simptomat e azmës. Ju mund të pini qomështi ose të, të hanë një tre thelpin hudrë gjdo natë. Verdeza Hudra eliminon toksinat nga organismi dhe aktivizon enzimat e mira me qëllim për mirësimin e funksionit të mëlqistë. Hudra përmban squfur i cili është mjaft i rëndësishëm për mëlçin. Hudra përmban edhe selenium dhe alicin, të cilat luftojnë indyrostjen e mëlçis. Konsumimi i rregullt ditor i hudrës dhe qumshtit në një lëngë të vetëm për 5 ditë me radhë ndihmon në trajtimin e verdhëzës. Pa gjumësia Qumështi me hudhra ndihmon në qëtësimi në organismi dhe ju ndihmon të flini mirë. Pneumonia Qumështi me hudhra duhet pyrë herë në ditë kundër pneumonis. Kolla Kombinoni qumështin, hudhren, shafranin e indis dhe pak mjaltë dhe pjeni lëngun për të kuruar kollon kronike. Tretja Vlerat fantastike antiseptike të hudrës e bëjnë ato shumë të rëndësishme për sistemin imunitar, tretjen, pastrimin e sistemit limfatik dhe detoksifikimit të trupit. Ky lëngë dihmon gjithashtu në sekretimin e lëngjeve tretës dhe kundër kunder diares, kolesteroli pinë një qumshtin me hudhra për jaftë të tëra nga një gotë në ditë për të regulluar nivelin e kolesterolit. Mënyra e pirjes së qumshtit me hudhër edhe për problemet e përmëndura është nga një gotë në ditë për një javë. Qumshti me hudhra është kura më e mirë kundër dimbjeve të mesit. Të pak të në 80% e njërzve e kanë provuar njëherë në jetë dhimbjen e mesit me të gjitë intensitetin e saj. Dhimbjet e mesit dhe të shpinës është një shenjë parele mëruese për anomalit e shtyllës kurizore dhe shpesh vjen si pasoj e përqëndrimit jo të regu të trupit. Në ditët e sot me shumica e trejtimeve, për rëdhimbje në mesit dhe të shpinës kanë të bëjnë me medikamente ose aspirina ose që të sues të njashëm, por për disa arstuje janë shumë të rënda dhe kanë efekte ansore. Filimi trajtimi të, të këtyre dhimbjeve njës duke identifikuar shkakun. Shkacet më kryesore të dhimbje së mesit kanë të bëjnë me mungesën e aktivitetit fizik, kontraktimet muskulore, qëndrimi një të regull të trupit, artritin, këpucët jo të rehachme, shtadzania, obeziteti, stresi emocional, fjetja në dyshekjo cilësor dhe konstipacioni. Këtë të të mësoni një kur me hudra, e cila është një nga alatet më të forta të shëndetit të njëriut, a ju forcon sistemin imunitar, zbut inflamacionin, për gjithashtu qarkullimin e gjakut dhe shëndetin e të gjithë sistemit kardiovaskular, udra është përdorur edhe kondër infekcioneve. Qumë nga nga tjetër përmban vitaminën B12, protein dhe kalqium. Kombinimi këtyre të dyjave është me të vërtet fitim prurës në aspekt vlerash për shëndetin. Sti të përgatis një kurën me qumësht dhe hudhër. Për përgatitin e kësaj recete, ju nevojiten 4 thelpin të shtypër hudre, një got me qumësht, gjus më luket qaj me mjalt. Hidhe një qumështin në një tëngjere dhe vendosin një nëzjarë. Shtoni më pas, thelpin të shtypër të hudrës dhe lërni të ngrohen. Për zdje një qumështin her pasere dhe në momentin që a i të vloj, hiqeni një tëngjeren nga zjarëi shtoni mjaltin dhe lëreni të ftohet. Ekspertët këshilojnë që të pini nga një gotë me qumërsht me hudra në dit për të përfituar të gjitha këto të mira. Nësë dhe doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nësë dhe i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!